dëshmia e ish gardistit Martin Nikolla, i cili një ditë më parë u përfshi në një sherr për një rrugë në Hamallaj. Por hetuesit ai ka deklaruar se babai i familjes Kaçi i ka ofenduar dhe për të ndaluar konfliktin, ai ka qelluar në ajër. Konflikti për motive pronësie që çoi deri në përdorimin e sendeve të forta dhe armës së zjarrit në fshatin Hamallaj nisi nga familja Kaçi. Kështu ka deklaruar ish-gardisti Martin Nikolli, pjesë e familjes që u përfshi në konfliktin që nisi për rrugën e kalimit. Në dëshmin para uniformave bluaj ka thënë se e gjitha ka nisur kur babai i palës tjetër, Kaçi, i ka ofenduar. Më pas, sipas Martin Nikollit, gjërat u përkeqësuan dhe konflikti u agravua e për këtë shkak, thotë se ka qelluar në ajër për të ndaluar sherrin. Erdhi babai i palës tjetër dhe na ofendoi. Konflikti ka nisur në fillim nga ana e tyre. Më pas gjërat u përkeqësuan dhe nisi konflikti më i rëndë. Në fund kam qelluar me armë në ajër. Qëllimi ka qenë për të ndaluar sherrin dhe konfliktin që kishte nisur. Nxora armën për të qelluar në momentin që sherri po degradonte deri në përdorimin e sendeve dhe objekteve të forta. Konflikti mes familjeve Kaçi dhe Nikolli mësohet se ka nisur disa muaj më parë dhe agravoi në përplasje fizike para ditën e së dielës ku në sherr u përfshin 8 persona. Mes tyre ishte dhe ish gardisti Martin Nikolli, i cili vetëm disa orë më pas u arrestua nga policia së bashku me të afërmin e tij, Alfred Nikollin, gjithashtu pjesë e konfliktit. Të dy ata akuzohen për veprat penale, kanosja, plagosja rënd me dashje dhe prishja e qetësisë publike.